Nihemi me sëmundjet e rralla. Skleroza amiotrofike laterale, ALS. Sëmundja e motoneuronit, ICD, G12.2. Prevalenca 1-9 për 100.000. Skleroza amiotrofike laterale është një sëmundje në etiologji të panjohur dhe është njëra nga sëmundjet e motoneuronit më të shpeshta tek të rriturit. Në fillimin e sëmundjes simptomat që shfaqen kryesisht nuk vërehen dhe shpesh injorohen. Sëmundja karakterizohet me dobësi progresive të muskujve të duarve, këmbëve dhe muskujve që janë përgjegjës për frymarrjen të folurit dhe gëlltitjen. Simptomat nuk shfaqen me të njëjtin intensitet, me të njëjtën radhitje dhe në regionet të njëjta. Varësisht nga simptomat fillestare, afërsisht 2/3 e pacientëve kanë një formë kurrizore të sëmundjes, në të cilën simptomat fillestare janë dobësi dhe atrofi e muskujve të vegjël të duarve. Gjithashtu në 1/3 e pacientëve ekziston edhe një formulë bulbare e sëmundjes, që fillon me vështirësi në gëlltitje dhe çrregullimin e të folur. Në 5% të rasteve sëmundja fillon me dobësi të izoluar të muskujve të frymëmarrjes dhe manifestohet me dispne, ortpne, pagjumësi, dhimbje kokët në mëngjes, lodhje anoreksi, përqendrim të dobët dhe lëkundje të shpeshta të humorit. Tek njerëzit me formën bulbare të ALSP ka një kënaqësi më të shpejt edhe ato të simptomave. Mbi 80% të rasteve sëmundja shfaqet midis moshës 40 dhe 70 vjeç. Njihemi me sëmundjet e rralla. Rezultati përfundimtar është se pacientët vdesin nga insuficienca respiratore, zakonisht brenda 2-5 vjet nga fillimi i simptomave. Për 10% të pacientëve bjetojnë për 10 vjet ose më shumë. Nëse sëmundja shfaqet më herët, mund të pritet edhe një jetëgjatësi më i gjatë. Për shkak se ALS prek vetëm neuronët motorike, shqisat të pamurit, dëgjimit, nuhatjes dhe shijes nuk ndikohen. Dhe në shumicën e pacientëve, muskujt e syrit dhe shfisikës mbeton të paprekura. Sëmundja nuk ndikohet në kujtesa, personaliteti ose inteligjenca e pacientit dhe pacientët shpesh përjetojnë frikë, depresion dhe ankth. Skleroza amiotrofike laterale, ALS, është një sëmundje neurologjike në të cilën dëmtimi i neuronit shkakton dobësi të muskujve, invaliditet dhe përfundimisht vdekje. ALS shpesh emërohet si sëmundje e Laugehir pas lojtarit të famshëm të bejsbollit që u diagnostifikua me këtë sëmundje në vitin 1939. Simptomat e sklerozës amiotrofike laterale. Simptomat e para të sklerozës laterale amiotrofike më së shpeshti shfaqen pas moshës 40 vjeç dhe përfshin vështirësi në ngritjen e pjesës para të shputave dhe të gishtave, plogështi në këmb, shputa dhe kyçe, dobësi ose ngatësi në duar, të folurit i pakuptueshëm dhe vështirësi në gëlltitje, dridhje muskujve të duarve, shpatullave dhe gjuhës. Sëmundja shpesh fillon edhe në duar ose në këmbë dhe më pas përhapet në pjesët të tjera të trupit, si qanë, supet dhe vithet. Ashtu si që sëmundja përparon, muskujt gradualisht bëhen të dobët derisa të shfaqet paraliza. Kjo, më në fund, ndikon në shtypje, gëlltitje, të folur dhe frymëmarrje. Shkaqe e sklerozës amiotrofike laterale. Te skleroza amiotrofike laterale që lizat nervore që kontrollojnë lëvizjen e muskujve gradualisht vdesin dhe muskujt gradualisht dobësohen dhe degenerohen me kalimin e kohës. Në 1/10 raste sëmundja është trashëguese, ndërsa në raste të tjera shfaqet rastësisht. Kur sëmundja trashëgohet, simptomat zakonisht shfaqen më herët. Shkaku i sëmundjes nuk dihet, shkencëtarët ende nuk mund të kuptojnë sepse disa njerëz, të cilët nga ALS dhe disa jo, mund që të shfaqen në çdo moshë, por më shpesh në moshën e mesme dhe të meshkujt. Deri më tani, ekzistojnë disa hipnoza që përfshijnë edhe mutacion gjenetik, rolin e faktorëve mjedisor, siç është edhe ekspozimi ndaj gjeneve toksike dhe infektuese. Njëkohësisht tek ta gjend ndikon më së shumti. Në 90-95% të rasteve sëmundja ndodh rastësisht, pa faktor reziku të lidhura qartë, kështu që pacientët në këtë formë sporadike të sëmundjes nuk kanë edhe histori familjare të ALS dhe antarët e familjes së tyre nuk kanë rezik të rritur për zhvillimin e sëmundjes. Rreth 5-10% i rasteve trashëgohen. Tashtu quajturat forma familjare të sëmundjes me mutacione në gjenet e përgjegjese për enzimat të caktuara. Diagnostifikimi.
asë një test nuk mund të siguroj një diagnoz përfundimtare të ALS. Diagnoza bëhet në bazë të simptomave dhe ekzaminimit neurologjik, si dhe ekzaminime plotësuese për të përjashtuar sëmundjet e tjera të ngjashme me ALS. Një nga ato ekzaminime është edhe elektromiografia, e cila mund të mbështetë diagnozën e ALS. Mënyrë tjetër e diagnostifikimit është rezonanca magnetike e trurit dhe palcës kurrizore, e cila mund ta konfirmoj diagnozën ose ti përjashtoj sëmundjet e tjera të trurit dhe palcës kurrizore. Ende nuk ka medikament i cili është treguar efektiv në trajtimin e ALS. Në 1995-ën u aprovua medikamenti i parë për trajtimin e sëmundjes riluzole, i cili zvoglon edhe dëmtimin e neuronit duke zvogluar edhe sekretimin e glutaminit. Njëkohësisht, studimet klinike tek pacientët me ALS kanë treguar që riluzole zgjat jetën e pacientit për disa muaj, kryesisht te ata pacientë që kanë vështirësi në gëlltitje. Pjesa tjetër e trajtimit të pacientëve në ALS ka për qëllim edhe lehtësimin e simptomave të sëmundjes dhe përmirësimin e cilësisë së jetës. Kjo sëmundje ofrohet nga ekipe multidisiplinare si mjek, logoped, farmacist, dietist dhe infermier. Terapia fizikale dhe pajisjet speciale mund të ndihmojnë pavarësisht dhe sigurin e pacientëve me ALS. Njihemi me sëmundjet e ralla, Gordana Loleska dhe organizata Jeta me Sfida. Bashkëpunëtor profesional të projektit, profesor dr. Velibor Tasić, profesor dr. Ivan Barbov, dr. Nora Abazi Emini, dr. Goce Kalcev, dr. Maja Tankoska, naratore Gjumandije Ibrahimi, montimi Recep Selman, produksioni Super Radio Ohër.